unë sot ka marrë këtu të shoqata Pojata e grave pensioniste. Dhe jam me tre motra të cilat janë antare në këtë shoqat. Jemi katër motra, një nana mungon. Dhe një qenka? Po, katër. Pa unë bërku, i mrenda i shoqrojme dhe tjera të shoqe me juve. Hajde, shkojmë. Pandre që një armë nga vizitu, ideja nga i rrdi me shoqe, një grupë shoqe shobom, hajde për hapëm një shoqat, ku aty i gjej marktimin, shoqërujem njëna me tjetërën, punojnë gratë pëndure, plasëm njëna tjetërën, shoqe, jo vetëm shoqat, po kjo është edhe shpia e shoqeve. Ku kryoni besoj shoqëri të ngushta po, me njëna tjetërën? Shumë, shumë kemë. Kam dëgju se ju bëni edhe uftime. Po, po. Ku shkoni zakonisht? Në për Kosovë, në verës në deti, e kemë velipojën aty, edhe shkojme dhe në Antali, Stambol, kemi qenë 2-3 herë. Kur lypin gratë, na organizojnë edhe ja u plësojmë dëshiren. Knasje madhe është me otu me këto gra, i kam shumë të mira, u më respektojnë edhe respektoj shumë. E të gjithat jenë punëtore, të gjithat punojnë ka diqka, dikush i tregon rëfimet e jetës, dikush ngjarjet e këtujit, kryesisht problemet e jetës, dikush i qfaq, dikush si qfaq, po s'kemi nevoj, veç jemi arë për mua arktu dhe mu qetsu. Unë kryesisht i arktoj ma shumë se tre gojshtosa, vica për mi haru jetën e përditshme që i kemi, se cili me nai. A na e kishe të reguar dhe neve ndushtë në dënjemi, Barcelinë? Po, atin që ka, se është punë që për opinion pak është pak ma, se për ndushtë e kisha të reguar, unë e kom talent fjallë kryqa me mbush, e këto punë dorës, edhe këshu që e qojmë ditën ty bo hajgare, ty bo ase, kur t'ja njësim dishka dhemë shumë e folë, unë e foli dishka që shërake që e harrojnë për çka kanë deshtë me folë. Vajen, vajen. Pra ti ku ke shpirti i grupit këto. Po ma mërmendje që ashtu po më thojnë, tash, apo më gënjejnë, apo të tregojnë realiteti, nuk e diveq, për ndryshe po munona mi arktu se cilën në të njërë në vetë. Zonja Anumshaj, ju veç sa më tregut mu se keni ardhë nga jashtë shtetit. Po, prej Amerikës që shtundën, kom ardhë, kom qenë atë të djali, atje kom nejtë 5 muje gjysë, unë e zakonisht kom nejtë gjithmonë edhe ma shumë, po kësa e here kom nejtë qikaqë, po me të thonë realitetin, me gjithë që ketë mirat i ka djali, sikur me konë Amerikanë atje, ku shtetë e krejtë, po prapë se prapë mu mungon vendi, mungon dashnia e vendit tem, mungojnë njerëzit që i kumë pasë për rrëtë, mungon shoshnia që i komë, edhe jam gëzu shumë që i kumë martë, s'mu ka duru, s'ku mujtë me pritë, jë martë me vizitu këto shoqe, edhe thojnë një fjallë populore, ma e mirë balta se mjalta. Në Amerikë, je punëtor, je donë punën, lirë shko, Amerikat shtynë të para, po je dembel e nuk e donë punën, ma mirë rëqitu ku je, se s'ki vend kërkon. Së kur në Kosovë që e fiton parën pa mundi, kërkon nuk kam botë. Une që 10 vjetë që shkojevi. Une i kumë pa krej se që shka do me thonë me punu, e shka do me thonë mësë me punu. O shoqatë shumë e mirë, o shte respektushme shumë, jemi të knaquna shumë, që ato janë fjallë të mija së përdi tjetër që kamë. Ju mi përmendet edhe një patë e juvi. Besoj jo, u keni mësu një këta. Po, une. Edhe jeni krenare. O, qështë jam krenare. Që atë me thonë ti me linë në Amerike, më rritë në Amerike dhe Shqipër me ditë. Ajo është për mu një privilegjë shumë i madhë. E shoqët e juja mu më thanë se ju edhe këndoni. Shumë, ku më e kumë pa zonin fenomenal se mu edhe Qamili Vogël më ka zgjedhë. Në atë kohë, po, kanë këte vjetra qytetare, po tash
Smoj, mos kom zonë, mbi 70 vjetë më tash, smoj. Jena gjyshe, jena stërgjyshe. Wow. Po, jena pensionere, gati të gjitha. Jena të knaqët, kena aktivitete, punojna, aktrohem, lujna, valzojna, punojna, shetisim, jena shoqet shumë bukra, shumë të mira, shumë dashnë me zveti, kena një kuptim shumë të bukur, folim, kishim, nuk i dhnohem, se gratë mo që folim e kishim, shumë jena të knaqën, me qef vina, me qef e qilim dere, me qef na përcidhi, na për kur të shkuna, Sabria na përcjell sikur më kon shtëpit vetë se janë shoqat. Hecim edhe që jena pak në mosh, edhe te panajirat. Edhe panajirat e krejt jena shumë aktive edhe që i kena moshën 70 vjeçare për mi. Jena bukur të kënaqët. Po, për çfarë bisedoni ju këtu më shumë? Cilat janë ato? Na bisedojna po çka ke bo, çka ke punu, që shosht nipi, që shosht mesa, për nuse, na vjehrat, na gjyshe, cijena, unë jam edhe stërgjyshe, për që shë nipa ta për rritëna, që shë për ju dojna, që shë për kalojna. Cila përmend nusën këtu më shumë, cila e ka ma për qefi? Paj, gati, krejti kena nuse, përgjësi ma shumë kena nuse, të gjithë, pa mirë, jena të knashtë edhe me nuse. Po, a është në base ndo njëra nga zonjat këtu që e koma për zamër e do nuse me vetë, aqë shumë sa për me në gjithë pojnë? E pra ta nuk muj më. Nuk muj më për që të cila e do nuse ma shumë ti. Ato mundën me full vetëm ato ajo që e donë. Po më thotë se e ka nuse në dukata? Jo, dukat, po si vajza, si nusja për mujë, jo njajtë. Wow. E më respektojnë, e respektoj shumë është diqka te i për ti. Luma, jo se une nuk ja prishi kur, mami atë shkoj shkoj, mami atë vivi, veshë që i zhujë, thëmë shumë bukur, me kohë, nuk është do vjehra si të shojnë pak, jo, a jesë është për ty se, jo, në ashtu si jam. Me nuse që të në shpit vetë nusen, a je për veti, ti për veti, a ka që e privacinë vetë, ti tonën, edhe ajo i bëmë kumë të vejta vetë, une të mjatë, dalim bashkë, shkojmë bashkë, shëditëm bashkë, se jemi dame, njëna për tjetërës, me konë bashkë, pa ko ma fështirë. Kërkush nuk e rrungë kërkonë, këty në herë i kanë rrujtë pletë, se jënë konë gratë pa puna, pa shkollë, pa, s'ka pa shka me bëhe, ka rrujtë vjerën. Ta shë se kisha thonë, unë se s'kur me rrujtë, pëse ajo dërë me punu, s'ka ko për mundi. E ta shë si do vjehra e dhënonë, jo, s'kom djallë, jo, s'kom nusë, se s'pëm këqyrë. Nuk këqyrë normal se ka kry shkollën me punu, jo me rujtë vjehrën. E të një thoi, nusët që janë të mira. Për mu janë kretë nusët e mira, a mo vjehrat nuk kuptojnë të do, se janë me për masë. Duhet me hesë, zënër për bara, po me kohën, milanat të për masë. Milan të minë me jetu, jo, s'kanë qare pa më qyrë, jo me qare, jo. Mala se ka obligim me qyrë. Ose, ata ne i këna bo për qef, jo për qare ti. Për veti jëmë qashtu, jëmë e knaqë të lumë të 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 të